أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا وإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, një përgëzim i madh ka ardhur nga i dashmi jon Muhammedi sallallahu alayhi wasallam, dhe nuk ka veçu njeri prej kësaj, prej atyre të cilët janë prezent në një shtëpi prej shtëpive të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe a ka përgëzim më të madh se sa xhenneti? I dashmion sallallahu alaihi wasallam në hadithin e saktur nënë thot: men gada ila al masjidi awrah أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. Thotë i dashmion sallallahu alaihi wasallam, ai i cili shkon dhe vjen në xhami, thot, i ka përgatit Allahu subhanahu wa ta'ala vende të begata në xhennet sa herë që ai shkon dhe vjen. Pra myshde për ju o besimtar, për ju që e besoni Allahun subhanahu wa ta'ala, ky përgëzim i madh nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe a ka gjë më të mirë në këtë dynja se sa dali robi me një përgëzim të tillë prej profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, dhe ai nuk flet kot nga vetja vet, por sa ai është një shpallje. Pra çdo gjë që e thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, ajo është shpallje prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Vëllezër të dashur, do të ndalemi me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala në këtë mirësi të madhe, dhe si e si me qenë robi pjesë e kësaj mirësie të Allahut subhanahu wa ta'ala. Njona është kur robi bëhet prej atyre të cilët shkojnë e vinë në shtëpia të Allahut subhanahu wa ta'ala. Në qoftë se robi do të gjezdisi në këtë tokë dhe do të shikoj prej mrekullive të Allahut subhanahu wa ta'ala,
dhe të mahnitet shumë prej tyne, le të dhej në veshin e ti hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili kur don me përkufizu atë mirësin dhe bukurin e gjennetit, çfarë thot, ka përgatit Allahu subhanahu wa ta'ala në te, atë që nuk e ka pa sy, nuk e ka një gjuveshi, as nuk i ka shku në mendje robi. Pra sa do të shohosh prej mirësive të Allahu subhanahu wa ta'ala dhe prej bukurive në tokë, dhe ai shumë të mahnitesh, dije se gjenneti Allahut subhanahu wa ta'ala është shumë e më shumë. Dhe ai i cili del prej kësaj dynjaje dhe nuk përfiton, nuk e gjen veten e ti pjestar që të përfitoj këtë mirësit Allahut subhanahu wa ta'ala, me të vërtet ai është humbje në humbje të qartë. Po si mund të përfitoj robi këtë mirësit e Allahut subhanahu wa ta'ala, është një dëshmi që pa atë nuk mund është ti me i qelë dyrët, dhe ajë është besimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe në dëshmin është hedu e la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika leh, wa është hedu enne Muhammeden abduhu wa rasulu, që të dëshmosh me gojën tate, me zemrën tate, sa i cili e meriton adhurimin është vetëm Allahu fuqiplot, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari i ti. Wa ma amwalukum wa la auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa men amene wa amila saliha, nuk janë pasuria juj edhe as fëmijët tuaj ato të cilët do t'ju afrojnë juve tek Allahu subhanahu wa ta'ala, vetëm se ai i cili beson në Allahu subhanahu wa ta'ala dhe bën vepra të mira. Pra nëse robi don që të fitoj prej mirësisë së Allahut subhanahu wa ta'ala, duhet të jetë pjesë e kësaj dëshmie, sepse çelësi i xhennetit është fjala la ilaha illa Allah. Kur ka fol Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e tij famëlar për xhennetin dhe për ata të cilët do të jenë pjesëtar të tij, thot: "Tilkal janna, tilkal jannatu nurithu min ibadina man kana taqiya." Ato janë ato xhennete të cilat Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka bërë trashëgimi, do t'i marrin, do të bëhen pjesë e tyre prej robëve të tij, ata të cilët janë të devotshëm. Dhe kur u pyeti dashmion sallallahu alaihi wasallam se kush është ajo punë e cila më së shumti do t'i fusi njerëzit në xhenet, ka thënë taqwallahi wa husnul khuluq, devoçmëria, frika ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala dhe morali i lartë. Prandaj o vllai im, robi duhet mundohet që të jetë prej atyre të cilët janë të devoçëm, edhe prej atyre të cilët e kanë moralin e lartë. Edhe ta kesh moralin e lartë nuk të kushton shumë dhe nuk don shumë dije. Vllajim, a e don një vend prej në xhennet? A don një shtëpi në xhennet? Men bana lillahi masjida walau kamifhasit qata au asghara min dhalik bana Allahu lahu biha baytan fil janna, ai ti lindërton një xhami, qoftë sa do e vogël që të jetë ajo, Allahu me madhninë e vetë do t'i ndërtoj ati një shtëpi në xhennet. Dhe kanë thonë djetarët, këtu hynë edhe ai person i cili ndihmon në ngritjen e xhamis, qoftë edhe me i tull. Pra me sa të kesh mundësi, sepse këto xhamia janë ato vende në të cilat njëhsohet dhe i përullet robi Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj, nëse ke mundësi, me sa të kesh mundësi, noshta me krahun e punës, shikon duke u rregullu, shikon duke u ndërtu një shtëpi prej shtëpive të Allahut subhanahu wa taala, mundohu që të marrësh pjesë me çart kesh mundësinë të, se inshallah Allahu subhanahu wa taala do të bëj pjesë dhe ty që ti të bëhesh të kesh një shtëpi në xhennet. Një punë tjetër që ndoshta
shumë veta nuk i dhejnë asaj men, mirë po se shpërblimin e katë madhë të kallahu subhanahu wa ta'ala, ajo është plotësimi i safeve. Në qoftë se shikon një vend bosh në saf me plotësu ate, nuk po themi ne që më ngushtu më i fal njerëzit në siklet, por se i sheh shpesher që njerëzit hapin komët shumë duke bëj që safi tjetë të kryohet në të boshlik. E mira është që njerëzit afrohen, ashtu i ka pas nxit profeti sallallahu alaihi wasallam besimtarët kur u rreshtoshin me fal namazin që t'i puthnitnin këmbët edhe supet në mënyrë që mos ngeli aty boshlik. A dhe i dashmion sallallahu alaihi wasallam thot në hadithin e sakt sa i cili e bën një vepër të tillë, Allahu me madhninë e vet do t'i ndërtoj këtij robi një shtëpi në xhennet. Një ditë prej ditësh i dashmion sallallahu alaihi wasallam ishte duke folur për xhennetin, ishte duke folur për shtëpijet e banorëve të xhennetit dhe u ngrejt një prej sahabeve dhe e pyeti: "Limen hadhihi ya rasul Allah?" Për kë janë këto shtëpia të bukra? Për kë janë këto ndërtesa të bukra në xhennet? Thot: "Limen atabel kelam." Ai i cili flet fjalë të mira, ai i cili flet fjalë të bukra, dhe ka qenë i dashmion sallallahu alaihi wasallam që nuk ka qenë fjalëpisët, nuk ka qenë i nyt nga goja, por se ka pas fol fjalë të pastra, fjalë të mira, fol të drejtë sallallahu alaihi wasallam. Pra, ai i cili fol mirë, fol pastër, fol drejt, me le Allahu subhanahu wa taala i ka përgatitur atij një shtëpi në xhennet. Wa at'ama at'am, dha i cili jep ushqimin. Kjo fjalë është fjalë e gjon. Në qoftë se robi ushqen familjen e tij me halal, inshallah është pjesë e këtij hadithi. E nëse ai i jep iftar dikujt dhe Ramazani shumë afër po është, bëhet pjesë e kësaj. Ai i cili jep ushqim fukarajt është pjesë e kësaj. Pra ai i cili ushqen, jep ushqim. Dhe kur e kanë pyet profetin sallallahu alaihi wasallam se kush sadaka është më mirë, ka thonë që ta bësh këtë sadaka dhe ta japësh tek familja jote, të ushqesh familjen tënde. Wa idamati siyam, dhe me agjëru shumë, me agjëru shumë. Agjërimi ka vlerë të madhe tek Allahu subhanahu wa taala. Ja ku është duke ardhur dita, muaj i madhnushëm i Ramazanit, ku robi Allahu subhanahu wa ta'ala i ka bërë agjërusit një derë të veçantë prej dyrëve të xhennetit, të cilën e ka quajtur Babur Rayyan, dera Rayyan, e cila kjo derë është e veçantë për agjërusin, pra i cili agjëron shumë, përveç shpërblimeve të shumta që ka prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Njëri prej shpërblimeve është një shtëpi në xhennet. Wasalli bil lejl, wan nasu niyam, dhe namazi i natës, që shumë e shumë ndoshta e lejnë mazdore namazin e natës, mirë po Allahu subhanahu ta'ala ka dhenë një mirësi të madhe për atë të cilin e fal namazin e natës, një shtëpi në xhenet, një lutje të pranume, e shumë e shumë mirësi tjera. E lusim Allahu subhanahu ta'ala që të na bëj edhe neve pjesë e tyre. Pra shiko vllaim, disa punë të vogla, disa punë të mira, janë të vogla sepse nuk i kushtojnë robit shumë, por se janë të dashme dhe me një shpërblim të madh tek Allahu subhanahu wa taala. Me qeni i mirë në të folmen tënde, mos me lëndu kërkënd, mos u bëj i keq me gojën tate, se nëse ti do të bësh i mirë, do të folësh mirë, do të folësh drejt, nuk do t'i lëndosh tjerët, atëherë Allahu subhanahu wa ta'ala ka përgatitur një shtëpi në xhennet. Ai i cili mundohet me ushqy halal, me mor riskun halal, me qu këtë pare ke familja vet, me mor me ushqy familjen e vet, dhe nuk shkon duke i harxhu paret sa në alkol, e sa në bigjoz, e sa në loto, sa me haram knej dhe sa me haram anej, por se ato dy lek që ai i fiton, munohet me shku dhe me i harxhu ma e pak taj në gjirin e familjes, atëhera Allahu subhanahu wa ta'ala
do t'i japi ati, do t'i ndërtoj ati një shtëpi në xhenet. Pra vllai i dashur, jeta është e shkurtër. Nuk i dihet robit se kur do të largohet prej kësaj, mirë po, mos më u largu besimtari prej kësaj dynjaje, vetëm se ta gjej veten e ti pjesë e njërës prej këtyne gjonave. Pra, ta ketë, ta përgatisi, sepse xhenetet vllai i dashur është si një tokë pjellore djerë. Dhe vepra jote, puna jote që e bën në dynja, është ajo e cila ndërton xhenetin atje. Në qovë se ti i bën këtë pun, atëhere ti i shton kështjela tuja, i shton shpia tuja në xhenet. Në qovë se ti do të thuash, subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallahu, wallahu ekber, do të mbillet ty në xhenet një palmë sa herë që ti ta thuash këtë fjalë. Pra sa herë të përmendesh Allahun subhanahu wa taala, sa herë të bësh dhikr, sa herë të lexosh Kur'an, sa herë të falësh namaz, sa herë të bësh vepra të mira, atëherë ti do ta lulzosh, do ta ndërtosh vendin tat, pozitën tate në xhenet. Nuk është kjo që robi do ta trashëgoj në dynja, por sa trashëgimia e ti është ajo për të cilën ai përndërton për në xhenetet e larta. I dashmion sallallahu alaihi wasallam ka dal garant për disa persona. Është garant kush? Profeti sallallahu alaihi wasallam. Çfarë garancie ka dhënë i dashmion sallallahu alaihi wasallam? Ana za'imun fil jann fi rabdil janna bi baitin fi rabdil janna liman taraka al miraa wa in kana muhiqqa. Un jam garantus, i dal garant në një shtëpi anas xhennetit për atë të cilin e lën polemikën, e lën dialogun, edhe nëse qoftë se ai ka të drejtë, sepse polemika e tepërt, dialogu i tepërt fut mërin, zemrimin, urrejtjen në zemrat e robëve, dhe ai i cili i largohet një gjëje të tillë, i ka dal profeti sallallahu alaihi wasallam garant për një shtëpi në xhennet. Dhe thot i dashmion, wa ana za'imun bi baitin fi wasatil janna liman taraka al kadhiba wa in kana maziha. Dhe jam garant për një shtëpi ku në mes të xhenetit, për atë të cilin e lën gënjeshtrën, qoftë edhe për shaka, qoftë edhe për tallje. Dhe kjo është garanci prej kujt? Prej atij që nuk rren, prej atij që ka qenë më i besueshmi, edhe garancinë ka përfituar nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, shiko se sa mjërësi e madhe. Prit, vlaj im, se ka akoma dhe më shumë. E në zërimun fi e alil gjënë, limen hasune, khuluka. Dhe unë jam garant për një shtëpi ku në gjenetet e larta. Për ka? Për atët të cilin e ka moralin e mirë. Për atët të cilin e ka moralin e mirë. Pra ndaj, vlaj im, a i ke moralin e mirë, a i e i sjedhshëm, a i e me edukat, a je i mirë me besimtarët, a je i mirë me njerëzit, a je i mirë në këtë dynja, a të dhehet gishti ty për moralin e lartë, për sjelljen e mirë. Nuk do shkot me qenë me moral të lartë, nuk do që të marrësh universitetet shumëta. Ti përmbahesh parametrave. Edhe çfarë? Ke garant kë profetin sallallahu alaihi wasallam për një shtëpi në xhenetet e larta. Gjithashtu vllajim, ka përgatit Allahu subhanahu wa ta'ala një shtëpi në xhenet për kë? Për atë të cilit i vdes një fëmijë në moshë të vogël dhe bën durim dhe i thot Allahu subhanahu wa ta'ala me lajkeve, a e morët shpirtin njeriu të dashur të robit tim? Po, e çfarë tha? Thon, të falenderoj ty Allah, o stërgja, dhe më thon, ka thon, ne të Allahu t'jemi e të ka Allahu do të kthehemi. Atere, thot Allahu subhanahu wa ta'ala me lajkëve, ndërtojni robitim një shtëpi në xhenet dhe quajeni shtëpia e falenderimit. Pra kur robit i vdes një fmi në moshë të vogël, bën durim, i dorëzohet ligjit Allahu subhanahu wa ta'ala, falenderon Allahu subhanahu wa ta'ala, dije se Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka zëvëndësu me një shtëpin e falenderimit në xhenet. Vizita e cmumit, vizita e vllajt, miku tat për hirt Allahu subhanahu wa ta'ala, thodi dashmion sallallahu alaihi wa sallam,
من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد أن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. Dha i cili viziton një cmum ose një shokun e ti, do të thiri atë një thirës, në tipte mirësi paq dhe mirësi past, ajo uthimi jot, lëvizja jote, wa të bëvete minel gjennet i menzila, dhe ke marrë, ke përfitur pre, në gjennet, dhe ndodhje, dhe ndbanim tënd. Dhe një pun tjetër, një vej për tjetër, që ndoshta shumë veta, ndoshta nuk e kanë një gju. Kur hynë robin treg, kur hynë pazar, venet më të kia, janë tregjet, shtohen fitnet, shtohen sprovat, por rena është shumë, pra shumë gjona kam rena. Mirë për i dashmion sallallahu aleyhi sallam, edhe në këto vende, kur hynë robin në treg, e kanë zitë me thonë një dua, la ilaha illallahu wahdahu, la sharike lah, lahul mulku, wa lahul hamdu, wa hua ala kulli juhji wa jumit, wa hua ala kulli shenjën kadir, a i cili e thotë këtë dua, kur futet në treg, atëhera Allahu subhanahu wa ta'ala, do t'i japi atid, gradat të larta të shumta, do t'i hul, do t'i heqi ati gjunahet të shumta dhe do t'i bëj, do t'i ndërtoj ati një shtëpi në xhennet. Pra e mira vllajim, shiko prej këtyne punve, ndërtoj vetes tate një shtëpi në xhennet, që ta kesh atje, ashtu si kur se robi munohet në dynja, me ndërtu i shpi, a me ndërtu i vil, a me no për fmit, po meno i herë për veten tate ditën e kiametit, atë ditë kur do dalësh prej kësaj dynjaje dhe nuk do të marrësh as i gjë, do dalësh duarbosh. Po çfarë do të gjesh tek Allahu subhanahu wa taala, sepse fitoria më e madhe në qoftë se ti e ke një pozitë të afërt tek Allahu subhanahu wa taala, dhe humbja më e madhe është nëse ti del duarbosh prej kësaj dynjaje. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na fali neve dhe juve dhe të na, ja, të na ngrej grada tona në gjenet. E kulu kauli hadha wa astaghfiru Allah al-Azim li wa lakum fa astaghfiru. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyyihi l-Mustafa. I dashmion sallallahu alaihi wasallam urnan e thot, etakum Ramadan shahrun mubarak, po vjen të kju muaj Ramazanit, një muaj i begat, një muaj plot mirësi, mirësi të shumë të ka përgatit Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë muaj të madhnushëm, ku sevapet janë të shumë të, punët e mira janë të shumë të, dhe prej punëve më të mira të ti është agjerimi, i cili nuk është thjesht një ndërprerje e ushqimit, e pirjes, porse është një ndërprerje midis moraleve, midis teje dhe moraleve të liga, gjithashtu, sepse ai i cili nuk e lën rrenën, nuk e lën gënjeshtrën, nuk e lën punën e lig, nuk e lën fllisin në muajin e Ramazanit, fala hajat lillahi fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Allahu nuk ka nevojë që ai ta lej ushqimin dhe pirjen e tij, sikur se thotë dashmion sallallahu alaihi wasallam. Në këtë muaj të begat i ka dhënë Allahu një mirësi tjetër besimtarit, se hapen në të dyret e xhennetit, mbyllen dyret e xhehenemit dhe i prangos Allahu ata shejtanët, ata gjindët e kij, si e si që robi të jetë sa më i përkushtum në agjerimin e ti, të jetë sa më i përkushtum në adhurimin e ti. Vllajim, po vjen muaj i Ramazanit dhe robi kur mund, kur vjen, kur ndigjon se një mik i shtrenjt tek zemra e ti, po i vjen, atëherë fillon dhe përgatitet, bëhet gati, munohet që ai ta presi në mënyrën më të mirë. E si është gjendja jon, vllajim, me ardhjen e këtij muaji të madhnushëm, a me vërtet jemi duke u munu ne me e prit ashtu sikur se i ka hije? Vllajim, mos të vi muaji i madhnushëm i Ramazanit dhe dali edhe të bëhesh pjesë
e asaj që ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam, një ditë prej ditësh i dashmion sallallahu alaihi wasallam duke njitur shkallët e hutbes, thot amin. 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 Tre herë. Zakonisht fjala amin thuhet kur bëhet një lutje, kur bëhet një dua, prandaj dhe sahabët u habitën kur e ndjuan profetin sallallahu alaihi wasallam duke thënë amin dhe nuk po ndjoshin se kush po e bënte duan. Dhe më pas i dashmion sallallahu alaihi wasallam u tregon sahabeve ku njëra prej tyre, njëra prej pikave thot: "Raghima anfu man adraka ramadana falam yughfar lah." Ashtë pështru, ashtë përull, ashtë rëhej zvarë në kokë për poshtë. A i cili e arrin mujnë e madhnushëm të Ramazanit dhe nuk i falen ati gjunahet. Dhe nuk i falen ati gjunahet. Pra e ke mundësin më të mirë që me regullu vetën tate, me fillu një fillim të ri në këtë mujtë të madhnushëm të Ramazanit, me u përkushtu robi. Pra ndaj vlaj im, mos e le vetën tate që të t'hiki ky muj i madhnushëm i Ramazanit, e mos t'jesh pjesa aty në të cilët do të futen xhenet, sepse dyrët e xhenetit janë të hapme. Edhe poshtrimi më i madh është me u bë pjesë e xhehenemit, kur Allahu subhanahu wa taala në këtë muj të madhnushëm t'i ka mbyll dyrët e xhehenemit. Prandaj vllajim, me përvesh mangët, me bo sa më shumë veprat mira. Në qofë se do një shpinë gjenet, largohu të kotës. Në qofë se nuk ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk i ka thonë garanci për një shpinë gjenet, ai që fol lartë e poshtë, ai që e ka sjelljen e keqe, ai i cili shko ha haramin, nuk i ka përgatit Allahu subhanahu wa ta'ala ati gjenetin. Por se dënimi është i ashpër, prandaj robi, me rujt gojën e ti, me rujt barkun e ti nga ushimi, me rujt dorën e ti, me umunu me ndërtu vetës ti një shtëpinë e xhenet. E ka mujnë e madhnushëm të Ramazanit për para, për vishu puno sa më shumë, bohu prej atyne të cilët do të fuden nga dera Rayyan ditën e kiametit për në xhenet. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na i fali neve gjunahet. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që bashkarisht, kështu si kurse jemi, na bashkoj në gjenetet e larta me profetin sallallahu aleyhi wasallam. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na japi neve begati dhe mirësi në vetët tona, në familjet tona, në tek fëmijët tanë, në atë që na ka dhonë prej pasunis. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që muslimanët, kudo ku janë, t'ju alehcoj punët dhe halët, atë që është i sëmur të shëroj, e atë që ka ndru jetë të fali dhe të mëshiroj. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.